Shqipëria është në zi kombëtar në nder të kolosit të letërsisë së Shqipe Ismail Kadare. Kadare do të përcillet të mërkurë në banesën e fundit me ceremoni shtetërore, ndërsa homazhet do të mbahen në mjediset e teatrit të operës dhe baletit. Në të gjitha institucionet të shtetërore dhe publike, flamuri është ulur në gjysmë shtisë. Qeveria mori vendim për të shpallur 2 dhe 3 korrikun ditëzi e kombëtare në nder të Kadares. Ndërkohë në orën 13 të së mërkurës, çdo veprimtari do të ndërpritet dhe do të mbahet një minutë heshtje në nder të kolosit të letrave shqipe. Ismail Kadare, një nga shkrimtarët më gjenial bashkohor, disa herë i nominuar për çmimin Nobel në letërsi, ndroi i jetën në moshën 88 vjeç mëngjesin e një korrikut. Mediat më të mëdha në botë shkruajtën për vdekjen e shkrimtarit të madh Ismail Kadare. Ato i referon si njeriu që i dha dritë të ndritshme kohës kur Shqipëria ishte në errësirën e diktaturës Enver Hoxhës, shkrimtari që luftoi komunizmin me drepat e tij. Edhe SBA dhe BE kanë shprehur ngushëllime duke e vlerësuar shkrimtarin gjeni dhe gjigant letrar. Fjalë të ndjera zgjollën edhe krejt më të lartë të shtetit dhe politikës në reagimet e tyre për ndarjen nga jeta të Ismail Kadares, duke u shprehur se është një humbje e madhe për të gjithë kombin shqiptar. Kadare ishte shkrimtari më i mirë i letërsisë së shqipe, ndër shkrimtarët më të mirë të letërsisë botërore bashkore dhe autori më i përkthyer i jashtë vendit, fitues i disa çmimeve letrare ndërkombëtare dhe i nominuar disa herë për çmimin Nobel. Ai është shkrimtari vetëm shqiptar me njohje ndërkombëtare dhe është përkthyer në 45 gjuhë. Ismail Kadare ka qenë disa herë kandidat për çmimin Nobel në letërsi dhe së fundmi ka marrë dekoratën më të lartë franceze më 1 janar 2020 nga presidenti i Francës Macron, oficer i madh i Legjionit të Nderit. Oficer i madh i Legjionit të Nderit është nderuar me çmime ndërkombëtare në mes të cilëve çmimin Man Booker International me 2005, çmimin Princesa des Austrias për artet më 2009 dhe çmimin Jeruzalem më 2015. Viteve të fundit ai e ka ndarë kohën e tij mes Francës dhe Shqipërisë. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka marrë vendim që dita e mërkurë 3 korrikë 2024 të shpatë ditëzi e shtetërore me rastin e vdekjes së shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare. Zia shtetërore do të jetë gjatë ditës së mërkurë, ditën kur edhe do të varroset Ismail Kadare. Ndërka që zyra për media e presidencës njofton se protokolli i shtetit nga kohë që të ndimar të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi. Presidenti Osmani në qershor të vitit kaluar kishte dekuruar shkrimtarin Ismail Kadare me urdhër Hasan Prishtina, ndër urdhrat më të lartë të cilën e jep Republika e Kosovës për personalitetet më të shuar të kombit. Ndërsa në gusht presidenti shpalli dekretin me të cilin shkrimtarit e shqiptar me famë botërore Ismail Kadare i është dhënë në shtetësia e Republikës së Kosovës. Osmani është shprehur se populli shqiptar e ka humbur kolosin dhe dietarin më të njohur. Ndërkohë Instituti Albanologjik i Prishtinës ka mbajtur të martën mbledhje komemorative në nderim të shkrimtarit Ismail Kadare, i cili vdiq të hënën, raporton Ekonomia Online. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të këtij instituti, Lulzim Lajçi, ka thënë se me vdekjen e shkrimtarit të madh shqiptar, Kadare nuk e ka humbur vetëm letërsia shqiptare, por edhe letërsia botërore. Ndërsa profesor Emin Kabashi ka thënë se vdekja e tij i jep shpresë i jetës dhe sipas tij ky shekull është shekulli i Kadares. Censi 2023 ka evidentuar se popullsia ka ardhur në rënje përgjatë periudhës së 2011-2023 në një rakë ndryshimesh prej 27.3% në qarkun Kukës. Sipas censit të vitit 2023, në qarkun e Kukësit jetojnë 61.998 banor, me rënje me 23.000 më pak se në 2011, ku kishte 85.292 banor. Gjithashtu, në raportin e censit 2023, është edhe shpërndarja e popullsisë në 3 bashkitë e qarkut Kukës. Kështu në Has jetojnë 11.684 banor, në Kukës 36.125 dhe në Tropoj 14.189 banor. Këto të dhëna të censit të 2023 me rënjët e ndjeshme të popullsisë në qarkun e Kukës tregojnë se në një kontekst më të gjerë, rënja popullsisë në Verilindje mbetet një sfidë serioze për autoritetet vendore e qendrore duke kërkuar politika dhe strategji të reja për të stimuluar rritjen dhe mbajtjen e popullsisë brenda qarkut të Kukësit.
Rezultatet e këtij censi konfirmuan edhe trendin e emigrimit të lartë, por edhe të plakjes së popullsisë si rezultat i uljes së lindshmërisë. Me shifrat e reja të censit në pikpyetje vihet edhe reforma territoriale e cila kishte si synim të zhvillonte qytetet e qarkut të Kuksit. Instituti i Statistikave ditë më parë ka publikuar të dhënat e censit që u zhvilluan në vendin tonë në muajt shtator-nëntor 2023. Nga të dhënat e popullsisë në Shqipëri rezultojnë 2.402.113 banorë. Krahasuar me censin e vitit 2011, në vendin tonë rezultojnë 419.831 banorë, më pak ose afër 17%. Temperaturat e larta kanë ndikuar edhe në sektorin e gjelbërimit dhe në hapësirat publike të qytetit të Kuksit. Në këtë kontekst, shërbimet publike po përdorin të gjitha kapacitetet e mundshme për të mbajtur gjallë këto hapësira, veçanërisht parkun e madh të qytetit dhe pedonalen. Drejtori i shërbimeve komunitare në bashki, Zënel Muçmata, thotë se aktualisht janë 4 puste funksionale që mbulojnë një pjesë të sipërfaqeve të gjelbërta të qytetit. Bashkia Kukësit aktualisht ka 4 puste që janë në punë dhe drejtoria e shërbimeve po mundohet në maksimum që ta mbajë sa më mirë hapësirën e gjelbër të qytetit. Veç pusëve funksional, një autobot përdoret për të freskuar rrugët kryesore dhe sheshin në orët e para të ditës dhe ato të mbrëmjes. Ne kemi edhe një autobot ujë që më shumë jemi të fokusuar në pedonalin ku qytetarët dalin shëtitje, vadisim vendin, mundohemi që të kapim gjithë hapësirat e gjelbërta qytetit që sa do pak ti vadisim dhe ta majmë gjelbrimin sa më mirë. Kuksi është ndër të pakta qytete me hapësirat e konsiderueshme të gjelbrimit, përfshi edhe drurët dekorativ. Ekzaminimet multidisiplinare falas të kryer nga ekipet mjekësore bullgare dhe shqiptare në Kukës tërhoqën mbi 300 persona në 2 ditët e fundit të qershorit. Shumë prej tyre kanë treguar se për herë të parë kanë pasur mundësinë për ekzaminime falas të syve dhe një sër ekzaminimesh të tjera. Kam bënë deksën e kockës, analizat për diabet, kolesterol dhe na pritën shumë mirë. Disa mirë dalin, unë jam me diabet, ndoli normal shumë mirë. Që me thonë të një? A duhet përsëri që të vinë, shu të bëjnë kontrole? Sa ma mirë është, po të vinë, sa ma shpesh, është ma mirë është. Pra ndaj, jemi të knaqëm nga jemi kontrole? Jemi shumë të knaqëm, shumë të knaqëm. Ekzaminimet falas organizuan nga Kolegji Mjekësor në qytetin e Trakisë dhe Ambasada e Bullgarisë në Tiranë së bashku me Bashkinë e Kuksit. Dua të falenderoj për ftesën që ka bërë Ambasada Bullgare për ardhmën këtu. Разбира се на Тракийски университет, без който това нямаше как да се случи. Па дишим на университетин Трак, па ато нук му реализуват кио джа. По-специално ректорското ръководство и директорското? На мануирите вечан га ректори и университетит. И разбира се, на подкрепата на местната власт. Де на мбаштетите авторитет ве венда са Куксяна, Башкия Кукс. Албанското гостоприемство, което е известно по цял свят, успяхме да се сблъскаме с него. Дом да шпрем, да фалендруем да премик притим шиптаре, че още не орташ ме бутришт. И ако имате нужда от нас, може да решите. Не се кени на вайпрапър не, не туду да видим. Екипи и Булгар, прей ним дията персонаж, вместо цилеве като студент, уличен га детореша е колегите Мексор, професореша Павлина Тенева. Motorët edhe të apasionuarit e pasti pushtuan qytetin e Barancurit duke ofruar një spektakl të vërtet. Pista e improvizuar në sheshin Tahir Sinani e rrugët kryesore të qytetit ishte e gjitha për motorët që dhua një shfaqje për të gjitha të apasionuarit e pasi shpejtësis edhe pse në një pistë të vështirë. Si do duket pista e trakojës? Realisht është më e vështirë se e Tirana. E gjitha të unë personalisht kam bërë qikë më shumë lëvizje me motor dhe më ndoj që më base të jem më mirë së në Tiranë. Shpresoj. Gjeri Preni, neve kemi një kartodrom Tiranë dhe vjenë servitet me ne djem dhe sa herë që ka mundësi, sa herë që ja lejojnë detyrimet familjare edhe puna, vjenë kartodrom dhe servitet njësoj si ne djem. Kështu që për këtë meritoni dhe të rogit e tjash zakonshme të veçanë. Motorin sa pa e ka marrë e ka të ri dhe mbesom një do të esë për para. Gero, nuk po themë shumë se s'do të të morë mësysh, shtu që
Let's go. Pjesëmarrësit në garën e Bikers Love Tropoja për disa orë përcollën emocionin tek shikuesi e shumtë që ishin mbledhur për të ndjekur nga afër eventin i pari që organizua në Tropojë. Tropojë duke diskutuar me Angjin, me Aldon, me Rysen. Normalisht ti e ke pasur më përpara që të vish në Tropojë edhe të bëjmë këtë event. Atëherë, duke pa që edhe në qytetet e tjera janë zhvilluar gara të tilla, mendova pse janë Tropoj. Neve kemi pasur vështirësi në për qytete ndryshme, një herë më shumë e një herë më pak. A ishte e vështirë që të organizoni me vendin Tropoj, apo ishte e fare e lehtë? Por diçka e bën me dëshirë nuk është fare e vështirë. Miqtë të dashur, për tragjedinë speciale, Besar Daxhia i cili ngaroi pastaj së bashku me ju. Faleminderit. Të gjithë këta djem e vajza i bën bashkë dëshira që kanë për Shvecin, por sigurisht në një garë ku nuk i rrezikohet jeta askujt. Policia e shtetit dhe policia e Kosovës do të punojnë së bashku për garantimin e sigurisë së qytetarëve që kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë gjatë këtij sezoni turistik. Patrullat e dy policive rrugore do të patrullojnë në rrugën e Kombit, Lezhë, Shëngjin dhe Durrës. Drejtori i policisë rrugore të Shqipërisë, Altin Qato, tha se patrullimet konsistojnë në rritjen e parametrave të sigurisë, por edhe në menaxhimin e trafikut. Shërbimet do konsistojnë kryesisht në rritjen e parametrave të sigurisë, por edhe menaxhimin e trafikut. Pasi në këtë periudhë, siç e përmenda më parë, ka një fluks të jashtëzakonshëm të qytetarëve në Kosovë që frekuentojnë zonat turistike të Shëngjinit, Velipojës, po dhe Durrësit. Prandaj është menduar që këto akse rrugore do patrullojnë nga patrullat përbashkëta. Përveç se do ndikojnë bashkarisht në rritjen e parametrave të sigurisë dhe menaxhimin e trafikut, kjo do shërbejë më së miri për të dy shërbimet tona dhe për shkëmbimin e përvojave, për komunikimin dhe për njohje më të plotë të metodave dhe praktikave të punës të ndërmjet dy policive rrugore. Drejtori i policisë së Kosovës, Jeton Rexhepi, tha se policia e Kosovës ndër vite ka ofruar mbështetje sidomos gjatë sezonit turistik, referuar numrit të qytetarëve që kalojnë pushimet. Ne si policia e Kosovës do të ndër vite kem bashkëpunuar dhe kem ofruar mbështetje sidomos gjatë sezonit turistik, referuar numrit të qytetarëve qoftë atyre do thotë që kalojnë pushimet në sezonin e veror, mirë po tani Shqipëria është bërë ta quajmë vizitë ditore e shumë qytetarëve të Kosovës dhe për këtë qëllim do thotë bashkërisht të ndikojmë që përmes njësive tona patrulluese, përmes njësive të përbashkëta, të ndikojmë në ofrimin e sigurisë rrugore, në rregullimin dhe lehtësimin e qarkullimit, sidomos në ato zona ku ka më tepër ngarkesë në trafik, ato që përmendën drejtori, sidomos rruga nga Milotin drejtim të Lezhës, Shëngjinit apo Shkodrës, pjesa tjetër që bëj me Durrësin. Andaj edhe kësaj radhe policia e Kosovës ka ofruar me gjitha kapacitetet e nevojshme çoft të burime njerëzore por edhe logjistike, do thotë që të jemi këta 2 muaj bashkëpunim dhe në patrullim të përbashkët për të ofruar siguri dhe për të shpëtuar sa më shumë jetë që është e mundur. Policia e Shqipërisë dhe policia e Kosovës janë dakord me 8 qershor përmes një memorandumi bashkëpunimi të organizojnë shërbime të përbashkëta të policimit rrugor në territorin e vendit tonë gjatë periudhës qershor-shtator 2024. Në të njëjtën histori, duke rënë edhe më tej, moneda evropiane paraqitet një lloj edhe në nisje të muajit korrik. Për 100.28 lekë po konvertohet mesatarisht euro në tregun valutor sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë me rënje 0.03 pikë krahasuar me fundin e qershorit. Në shitje euro po konvertohet me 100.55 lekë, ndërsa në blerje për 99.98 lekë, përballë një shtimi të prezencës së euros në tregun valutor shqiptar si pasojë e turizmit. Banka e Shqipërisë tërhoqi nga tregu i brendshëm në periudhën janar-mars 32.6 milion euro për të parandaluar çrregullimet në tregun valutor, por edhe rritjen e rezervës valutore. Pavarësisht ndërhyrjeve në tregun e brendshëm valutor, moneda evropiane zbriti poshtë kufijet e 100 lekëve në muajin maj dhe qershor.
Prej disa muajsh kursi i këmbimit është shëruar me luatje të mëdha për shkak të forcimit të lekut dhe dobësimit të monedhës evropiane. Sa kash si euro në rënje paraqitën në fillim të këtij muaji edhe valutat e tjera si dollari amerikan, paundi britanik apo edhe franga zviceriane.